A do qeni ju ata që përsëri do t'i, si të themi, atë kërkesat shqiptare t'i qoni kurban për hir të eurointegrimave? Prandaj thash do japim shansin. Dhe nuk tham që është akt i kryer dhe gjithçka. Po të mos nisemi me këto qëndrime fataliste. Pa duhet pyesim. Po, kuptohet, normal, është e drejta juaj dhe gazetarët duhet pyesin. Patjetër, duhet t'i paraprim zotëri Sela sepse kuptohet, unë për vete s'di të bëj pyetje, di të përgjigjem. Apo. Dhe unë shpresoj që nuk do të vim në këtë situatë. Në qoftë se do të vim, t'jeni sigurt që pa pikën e më dyshës ne do të jemi të gatshëm të lëshojmë qeverinë.